Rritja më e madhe e buxhetit në vlera nominale, në vlera nominale, s'po folim me përqindje, që është bërë ndaj herë prej formimit shtetit Kosovës, është bërë pikërisht në këtë qeverisje. Na e kemi marë pushtetin me 1.7 miliard, e kemi pru me 2 miliard e 350 milion. Dëmë thonë, 600 milion, nëse mund është me kontestu këtë numër, po bisedojme 600 milion, e kemi rritë buxhetin e Republikës Kosovës për ma pak se 2 vjetë. Dëmë thonë, kjo është në ne. Në ndë, kostin si problemin elementar që kemi pas, e kemi zgjedhë një herë për gjithmonë, edhe na kam pranu si njësi e pavarur, që është parametër elementar për me mbujt me shtinë funksion larkë për qusin të cilin e kemi bo me Shqiprinë. Dhe më thonë, është element jarë zakonisht një rëndësishëm. Tutje, aksioni për pastrimin e Kosovës është bo një herë 20 vjetë të fundit edhe ajo kontestohet. Vazhdojmë tutje. Vendimi për kompenzimin e orëve të shtesë të stafit civil të policisë, të doganierëve e cila ka met pending një kohë gjatë, na e kemi zgjedhë. Ligjit për ndalimin e lojrave të fotit për të cilat na keni apostrofu me vite tona, që kjo qeveri o konë ajo qeveri e cila e ka ndalu, i ka mbyllë një herë për gjithmonë. Dhe përdojmë, kjo është faktografi, nuk është populizëm, po është fakt edhe argument, të cilin nuk mundi me kontestu. Kështu që...